Përshëndetje, më mëngjes, and faleminderit for the wishes, and I hope that what you wish me, you know, I give you back also with a lot of trust and passion and the desire what we started together, and I think it's a very good relation all together, and things going on like in the past. Faleminderit për urimet, të njëjtën gjë uroj edhe për ju, edhe faleminderit edhe besoj ju duhet të besoni si na, edhe faleminderit gjithë për bashkëpunimin që na kena bashkë me ekipin. Është e rëndësishme që na gjenë të gjithë shnoshtët. Është e rëndësishme që shnedi është në radhë parë sepse në këtë kohë pandemie shumë njerëz edhe kanë pas edhe kanë humbur edhe jetën ose uroj që ato që e kanë të shnoshin. Dhe kjo është më e rëndësishme mi të gjitha, kurse pjesë e tjera çdo gjatë do të rregullohet. Gjithmonë na duhet të mësojmë të prej çdo momenti duhet të mësojmë edhe në 15 javë sigurisht ka me pasat edhe lart e poshtë ose na pendon, por na prej këtyre mësojmë të dhe besoj që do të kalojmë situatën. Është një ndeshje e vështirë kundër një kundërshtari të fortë. Unë kam qenë pjesë e Kastriotit, kam shumë respekt për klubin, sigurisht edhe drejtuesit sepse më kanë mbështetur, por që ne nesër futemi për të bërë më të mirën edhe për të marrë fitoren. Po kalojmë një gjendje të mirë edhe në lojë, por edhe jashtë saj kemi një atmosferë shumë mirë që mbizotron te ekipi jonë edhe do të vazhdojmë që të mbajmë këtë ritëm. Uroj të jetë edhe fati i nesër, që të shënoj do të ishte një kënaqësi pavarësisht se edhe nëse shënoj nuk do të festojnë shenjë respekti. Na bën të ndihemi komod, është një diferencë e kënaqshme, por që siç tha edhe trajneri ne i marrim kapitujt me radhë, kështu që nuk duhet të mendojmë për diferencat, po thjesht përqendrohemi tek ndesha dhe të bëjmë atë që ne dimë të bëjmë më mirë. Rivali më i fortë është Vllaznia, sepse ne po të bëjmë më të mirën tonë, do të tregojmë që kemi një vazhdimsi dhe mund të bëjmë shumë mirë. Nuk duhet të jap një emër sepse gjitha ekipet kundërshtare janë të forta, por besoj tek forca e ekipit tonë dhe mendoj që vetëm ne jemi ata që do mund të arrijm ose në rast se ne do gabojmë gjithçka do prishet. Ne nuk kemi thonë fillim sezoni që do të jemi për të mbijetuar, ne kemi deklaruar që jemi për Kupat e Europës, edhe kemi thonë që çdo rezultat pozitiv për te Kupave të Europës do ta presim me krah hapur. Nuk kemi asnjë lloj trusnie, ne jemi brenda objektivave tanë, kështu që jemi në rregull. Pa diskutim, jemi në fushën tonë kundër një kundërshtari të vështirë, duhet patjetër fitore. Ne jemi mendoj i vetmi ekip deri tani që i kemi marrë pothuajse pikët e plota me gjithë skuadrat ashtu quajtura të vogla.